Qeveria e Maqedonisë së Veriut paralajmëron masa të reja kundër krizës për qytetarët dhe kompanitë, por synimi kryesor është sigurimi i energjisë elektrike dhe burimeve të tjera të energjisë për dimër. Këtë muaj pritet që të shpallen sërish gjendje krize në sektorin e energjisë. Duke marrë parasysh faktin se vendi furnizohet tërësisht me gaz nga Rusia, kryeministri Dimitar Kovacevski deklaron se do të jetë nevojshme të sigurohet furnizimi pandërprer përmes burimeve alternative, ndërsa ministrat përkatës tashmë po bashkëpunojnë me vendet fqinje. Sipas tij, ky do të jetë dimri më i vështirë pas luftës së dytë botërore. Qëllimi është sigurimi i sasive të mjaftueshme të energjisë elektrike gjatë muajve të dimrit. Qëllimi i dytë është sigurimi i sasive të mjaftueshme të lëndëve të para për prodhim, prandaj elektranat e Maqedonisë së Veriut u ngarkua për nënshkrimin e kontratave me furnizuesit e qymyrit, rritjen e minerave të qymyrit në vend dhe mënyrat për të siguruar mazut në sasi të mjaftueshme. Përsa i përket masave të tjera kundër krizës, Kovacevski u shpreh se do të drejtohen ndaj atyre që janë më të cenuarit në vend, ashtu si më parë. Prandaj qytetarët që kanë të ardhurat të ulta do të jenë të parë që do të preken nga këto masa. Sipas tij, me rishikimin e buxhetit janë siguruar 76 milionë euro për zbutjen e pasojave të krizës dhe ka filluar dialogu me dhomat ekonomike për të përcaktuar masat para se gjithasht për furnizimin me energji elektrike.